sepse ju e keni quar Ilir Medhën atje. Ilir Medha pa ju, po jo them prap, do ishte askushi. Ju e keni quar atje. Tani, e ngjitët dhe një maj, e ngjitët dhe në majën tjetër, e ngjitët dhe në majën më të lartë, tani atje lartë ka vënë ulërimën. Tani zbriteni nga jo majë, kompletë.